Jenny, që me përmyrur edhe fazën e shpronësimën të 12 familjeve që ndodhen këtu, në bashkëpunim plot me bashkinë e Tjerit, janë treguar mjaft mirë të ndushëm për të qënë të drejtën. Procesi është mbyllur me sukses, agjencia e shpronësimeve ka bërë gjithë procedurën, ndërkohë që prej disa ditësh që ne po punojmë edhe në Osran, për të zënë pikantieri energji elektrike dhe sigurisht edhe akumi për të sjellë sa më parë linjën e ujit. Ndërkohë duke nisur të gjithë, pasi janë bërë të gjitha materialet e duhura për piketimin dhe gjithçka tjetër, kemi nisur nga puna për kantierin dhe pritet që deri ditën e 9 të ketë një kuqëbutore mbi 200 punonjës edhe rreth 20 inxhinierë të cilët të fillojnë pjesën e ndërtimit të spitalit edhe gjithçka tjetër që do duhet për sa i përket logjistikës për rreth kësaj zone. Kemi bërë edhe një proces, apo jo me bashkinë, për vlerësimin, lutem. Për vlerësimin është bërë procesi i vlerësimit të ullinga dhe ato do të hiqen që këtu, do të vendosin diku tjetër. Po do të postohen, po do të postohen, po do të kemi diskutuar dhe me kompaninë dhe sot mbas orës 12 do të fillojë postimi i ullinga. Spitali vendoset në këtë pjesë. Spitali vendoset në këtë pjesë, kemi vendosur edhe një pjesë të kantierit të magazinat që ndodhen aty pranë. Spitali do të jetë i shtrirë në gjatësi, apo jo? Edhe duke pasur paralel me rrugën dhe duke pasur pastaj të gjitha pjesët e tjera. Patjetër, do të thotë shtrirë si në gjatësi. Ja kap gjithë të pjesë deri atje. Nësa së përfaqë shtëpia? Vetëm së përfaqë 5000 metra katror, 13000 metra katror janë një ndërtimi, pjesa tjetër janë ambiente ndihmëse dhe parkimi. Ndërkohë kemi marrë edhe masat e duhura të ministrit për sa i përket edhe pjesës së punonjësve, ashtu siç e kemi thënë nga fillimi, një pjesë e mirë e tyre vinë nga Turqia, duke qenë se çështja e ekspertizës, patjetër që do të ketë punonjës zgjendës, kanë nisur kontaktet apo jo edhe me kompaninë mbrojen, kondicionimin dhe gjithë shka tjetër që do duhet për të përfunduar spitalin. Duke se jemi në afatër, kemi pasur bashkëpunim plot me gjithë institucionet shtetërore, janë përgjigjur gjitha duke njësur nga bashkia e Tjerit edhe deri tek KKTA-ja, apo gjithë shka tjetër që gjerë të apo jo, në ashtë dhe në dështetja nuk në ka munguar nga asnjë nga institucionet. Ne kemi përfunduar të gjithë projektin anën teknike mjekësore, në të gjithë spitalin do të ketë praktikisht 6 krah, të cilat do të jenë pavione. Do të kemi përfunduar me Ministrinë e Shëndetësisë së Turqisë të gjithë detajin teknik për sa i përket pajisjeve dhe aparaturave. Tashmë do të kalojë dhe marrëveshja në Qendrën e Ministrave, e cila përcakton gjithashtu dhe gjithë detajet për sa i përket mobilimit, qoftë mobilimit spitalor dhe pajisjeve mjekësore. Shërbimet tashmë janë përcaktuar nga ekspertët e të dy palëve dhe gjithashtu është përcaktuar dhe modaliteti për administrimin dy palësh, duke përfshirë gjithashtu edhe ekipin turk që do të vi për administrimin e spitalit. Do është full me të gjitha është me të gjitha pajisjet mjekësore, duke filluar me të gjitha shërbimet, pra do të përfshihen nga shërbimi urgjent, kirurgjisë dhe shërbimet e ORL, sokullistikë, pra gjitha të shërbime që kërkohen dhe kirurgjia gjithashtu e cila do të ketë përfshirë edhe një departament special për kirurgjinë speciale dhe pavionin e smundjeve infektive ku do të përfshim pra edhe një pavion COVID apo që do të nanë nevojitet pra për rritje në kapaciteteve aktuale. Inxhinierë, kërëm të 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 të
pashtalit. Kemi filluar në punime thot me çdo kompani këtu në Mosrë dhe pizza në shatin e Zjapçës. Do ta bëjmë ndërtimin sa më shpejt. Në kohë më të shpejtë të mundshme. Ja do të kemi 100 kishë këtu. Një çaj vardi da ozin zaman. Ja kohë më shpejt mundshme, 3 muaj. Një çaj vardi. Videon çok kozmanje. Jemi në dieni të kohës shumë thotë edhe sipas asaj do veprojmë sa më shpejt. Edhe jemi në dieni të pozicion që kemi dhe presionit që kemi në të. Prandaj do veprojmë sa më shpejt edhe në mënyrë më efikase. Ilgjilet i qëndë të shekë kredi. Shumë faleminderit të për... Nuk kam një kërkes që atyre familjeve që janë faktikisht shpënsuar edhe me mirë kuptim, duhet i takosh edhe që nga i zotria që unë fola dhe ditë dhe ata zotrit e tjerë, ti ofroni mundësin që punojnë këtu. Pra, në çdo lloj pozicioni që ata mund të punojnë duke pasur parasysh aftësinë e tyre, duke pasur parasysh edhe nevojën e tyre që të jenë të përfshirë këtu. Që nga roje kantieri deri tek punëtorë, deri tek teknik, nëse ata se nuk e di çfarë aftësish kanë si mund të përfshihen, po unë do doja që ti kontaktosh sot edhe t'ju thuash që të japin ato të dhënat e tyre, pastaj të flisin me kompaninë edhe mundësisht t'ju jepni mundësi që të përfshihen. Pastaj zhduan është temë tjetër, është puna e tyre. Tjetër, sepse kjo është një anomali, do të thotë diku ke 600 veta fuqi vendase, automatikisht do të ketë kompleksiteti i madh i punës së kaq. Ata janë parë të takoi. Merri u çfarë janë disponueshëm të bëjnë, nëse duan përfshihen ku të punojnë. Jebja një kompanis edhe ti përshirë. Okej? Okay. Perfekt. Bereqet. Pavarësisht se nuk ka qenë fort i mirë dhe s'do jetë deri në fundjavë, megjithatë ne nuk kemi problem, nuk është se na pengon për diçka, po vazhdojmë me të gjithë kantierin pa asnjë lloj problematike. Të gjitha pajisje siç e shpjegoni tashmë dhe me konektinëri. Ato të akomodimit të tyre punëtorëve që vinë ushqim. Po i zgjidhim, sigurisht punëtorët do jenë shumë ata që do vinë, dhe kjo zë nuk është se ka kapacitete shumë të ndoja, megjithatë i kemi akomoduar edhe në Patos dhe në zona tjera dhe kemi ndihmën e bashkisë. Ndihmën e bashkisë për sa i përket transportit, pasi do jetë një gjë që do ketë kosto dhe bashkia do mundohet që ta mbuloj pa rënduar donatorët në këtë rast. Pra gjithçka është e zgjidhur, nuk shohim një problematik për momentin, do t'u mbajmë siç u mbajmë çdo ditë informuar evisin nga kantieri për gjithçka që ndodh. Në çdo rast ne kemi komunikimin 24 orësh, pasi kryeministri punohet pa pushim. Dhe me thonë grupët e punës janë gjithmonë të rënë edhe gjatë punit tre, me gjdo gjë që është e mundur për të punuar gjatë natës sigurisht me ndryqim dhe gjithë tjetër, si që i thashë është e për shtreguar e gashme dhe pas siel linjën mihe në të zonë, dërko që për punohet për të siel tre fazorë, ashtu si që përkohën edhe standartet e një spitali dhe si që Ministria e Shëndetësisë nga ka bërë me tje shumë e të rime se qëfar është infrastruktura dhe logistika që ata duhet të kenë për operimin e këtij spitali, sidomos në parametrat e larta që ky spital ka për arsye parametrave të lartë. Dhe në këtë spital ka lidhje me gjithë impiantet ngrojes, sojës, syrave të ujit sanitar, që gjitha këto janë në kombinim me Ministrinë e Infrastrukturës për të verifikuar cilësinë dhe cilëtetin, të cilat nuk do të mungojnë sepse kemi të gjithë standardet e garantuara të cilësisë. Pastaj përket ujit të pishëm, është duke u punuar aktualisht, edhe maksimumi ditën e martë uji i pishëm do të jetë këtu, po vjen në të njëjtin burim që furnizohet qyteti, po zgjatet linja nga qyteti deri këtu, është afruar rreth 200 metra larg spitalit. Që maksimumi ditën e martë vjen dhe uji i pishëm. Perfekt. Faleminderit.